çaj shqetson. Se këta kanë vetëm vjedhjen goj. Ky flet dhe thot, këta njerëz tu i sohen oligarkët, thot ky. Ndërkohë që i thot, unë nuk i njoh kush janë. E dini pse? Sepse këti dihet botërisht kush ja bën. Edhe listat e deputetëve, edhe kryesinë e Partisë Demokratike. Edhe kryesinë e Partisë Demokratike. Dje. Dihet shumë mirë kush ja bën. Vinë flasin këta dhe qajnë hallin e Partisë Socialiste. Që na vjen keq se gjithë kjo parti e madhe si shkoi kjo punë. Kush e qan hallin? Po Partia Demokratike ku është? Ku është? Na vjen keq gjithë kjo parti e madhe. Tamam si atëherë kur i qante hallin Shqipëria Amerikës. Njësoj. Edhe këta qajnë hallin ton. E ka bërë Partinë Demokratike kash dhe koqe dhe vjen këtu edhe qajnë hallin e Partisë Socialiste. Ky. Do më e shkatroj në një formë që nuk e di. Asnjë nga ne, jam i sigurt, edhe Paulanti personalisht, po ti kishe thënë mere, me letër, shkruaje, si do ti ta shkatrosh PD-n, nuk e bënte dot siç e bëri Luli. Nuk e bënte dot siç e bëri Luli. Personalisht Paulant Balla. Njeriu i të gjitha të zezave. Nuk ja bënte dot atë të zezë që i bëri Luli Partisë Demokratike.